11 skulptorë të rinj dhe studentë të degës së skulpturës kanë çelur ekspozitën e përbashkët në titullin In and Out. Punët janë prezantuar në ambientet e jashtme të galerisë së vogël dhe një pjesë në ambient të mbyllur. Artistët e rinj sjellin frymëzime krejtësisht personale, të shprehura në forma dhe teknika të ndryshme. Kuratori Gens Muliqi e vë theksin të ekspozimi, pasi kjo është forma më mirë e ballafaqimit me audiencën. Ai pranon se arti i skulpturës vuan nga mungesa e ekspozimit. In and Out, që do thot brenda dhe jashtë, ka idenë për punën e studentëve në atelier dhe jashtë saj, si një produkt artistik i një krijuesi të ri, në këtë rast shumica e tyre janë studentë, jo të gjithë, si do ballafaqohet me publik jashtë ateljes. Përsa i përket artistëve të rinj në përgjithësi dhe skulptorëve në veçanti, kur dalin nga bankat e shkollës, për ta është shumë e vështirë për të vazhduar këtë aktivitet. Megjithëse skulptura për to është një zgjedhje që i përmbush shpirtërisht. Për të penduar nuk kam penduar sepse është një shkollë goxha e bukur dhe të jep goxha emocione. Sa i përket ekspozitës, një ekspozitë më mor shumë në kuptimin e punës tënde, domethënë sepse aty shikon reagimin e publikut edhe me krijim të rinj tënde. Kuratori dhe pedagogu Muliqi jep disa alternativa, ku këta student nesër mund të gjenë veten. Një pjesë e studentëve të skulpturës gjen veten ose gjen punë të paktën, për sa i përket në arrendimet, në interieret, në, për shembull gjaqet, skulptura brendshme apo oborresh, do të thonë ka një farë kërkesë në këtë drejtim, por megjithatë të gjitha këto janë sporadike, ka një për sa i përket një po, ka një problem të madh për sa i përket punëgjetjes për këtë pjesë të shoqërisë shqiptare. Pjesë e ekspozitës janë dhe dy instalacione me materiale të miksuara.